nëpër aeroportat e Turkisë gjithkunde e keni me mira njerëz që da dojnë të shkojnë në atë regionin për flirë me levizjet të forta edhe termete, edhe është organizuar shkuarja e këtyre njerëzve në atë regionin termeteve. Cilat janë, po themi, ato gjëra që ndryshojnë në krahasimet që kanë qenë më parë për ju në Antalya në momentin që presidenti Erdogan vendos gjendjen e jashtëzakonshme? A ju kanë kërkuar të merrni disa masa, ndryshon diçka për ju? Jo. Okay. Jo, ndigjoni, këtu në Antalya, për shembull, në këtë moment mas pak të një 200-300 klube futbolistike nga tërë bota janë në pregaditje, kampet pregaditore këtu në Antalya në për hotela të famshën e këtujt. Vion normalisht, thua? Këtu nuk ndryshon. Krejt normalisht, stërvitjet, ndeshjet, krejt janë normale. Por është normal që të bëhet 7 ditë të zi kontare, sepse për nime është një katastrofe dhe një tragjik.